Ndërkohë që do të shkojmë me korespondentin tonë në Dibër për të marrë më shumë detaje, është Enver Doçi. Enver, të përshëndes. Përshëndetje në tek rreth rrotullimi i Maqellarës të Dibrës, rreth 20 minuta më parë, Partia Demokratike dhe Partia LSI-së kanë bllokuar një mjet që lëvizte në drejtim të Dibrës, dyshohet që të jetë me parat duke u shpërndarë në prag fushatit. Menjëherë janë njoftuar organet të përkatëse të policisë të Dibrës, drejtori i policisë së Dibrës dhe shumë punonjës policie të tjerë kanë mbritur të rreth rrotullimi i Maqellarës, por simpatizantë e Partisë Demokratike dhe ato të LSI-së nuk pranojnë që makina të largohet, makina duhet të hapet në vend, të kontrollohet, atëherë makina të jetë e lidhur për ndryshe ato kanë bllokuar dhe rrugën, si është rruga që lidhet me Kanën dhe me Maqedoninë e Veriut, ajo është e bllokuar prej një ore. Tani vetëm të jenë se do të vendosi ose prokuroria ose gjykata që kjo makinë atë hapet në prezencë aty ku është bllokuar nga militantë e LSI-së dhe të Partisë Demokratike, atë do të lëvizet drejt komisariatit të Dibrës. E ndërkohë pra që jemi në këtë lidhje të drejt për drejt së bashku, Enver, vijon pra ky konflikt të përshkallëzohet pra në Maqellarë, ku shohim persona të cilët e kanë bllokuar pra mjetin dhe janë në pritje të çfarë, Enver? Ato e në pritje që ato nuk ka lirë në mjetit që të lëvizi, mjetit duhet të hapet në prezencë të simpatizantëve të Partisë Demokratike dhe të LSI-së. Ato nuk ka lirë mjetit për të larguar. Tani kjo të vendoset me vendim gjykate ose prokurorie që ato mjeti ose të hapet në vend aty ku është dhe të kontrollohet, ose të shkojnë në drejtorinë e policisë të Dibrës. Ndërkohë, në këtë moment e shohim fakt që forcat e policisë ndodhen aty, por apo bëjnë diçka realisht për të shuar këtë konflikt? Ata po përpiqen, forcat e policisë po përpiqen me ulur tensionet, se ato janë ngritur tensionet, po ka tensione nga të gjitha forcat politike aty tek rreth rrotullimi i Maqellarës. Tani njëna në pritje se sa do të vendoset a do të largohet mjeti, apo do të hapet mjeti dhe të kontrollohet aty tek rreth rrotullimi aty ku është bllokuar para 20 minuta. Po, Enver, të falenderoj për gjithë informacionin, do të rilidhemi sërish më vonë për të reja dhe detaje më të fundit që vinë nga kjo ngjarje në Maqellarë. Kemi qenë pra në një lidhje të drejt për drejt me gazetarin Enver Doçi, i cili ka raportuar lidhur me ngjarjen më të fundit në Maqellarë, ku siç e shohim edhe nga këto pamje të drejt për drejta, pra është një konflikt ku shtabi elektoral i Partisë Demokratike ka pikasur një mjet i cili sipas tyre shpërndante para pra për ditën e zgjedhjeve të 25 prillit, ndërkohë që dhe forcat e policisë ndodhen aty dhe qytetarë të shumtë në këtë konflikt.